Bismillahirrahmanirrahim. Shikues nderuar, assalamu alaikum. Mirë se po takohemi edhe sonte në takimin e radhës në këtë transmetim të drejtpërdrejtë së bashku me juve çdo të hënë me emisionin ton udhëtar. Allahun para së gjithash e falenderojmë. Dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Lutim Allahun e mënduar që këto takime t'i bën të begatshme për neve, të frytshme, të dobishme. Të cilat shpresojmë tek Allahu xhallahu ala do të na lehtësojnë udhëtimin tonë jetën e kësaj bote dhe të na mundsojnë që në fund të këtij udhëtimit kur Allahun e takojmë, të takojmë duke qenë façëbar. Të takojmë që Allahu xhallahu ala të jetë i kënaqur me ne. Të takojmë Zotin e mënduar e që llogaria jonë të jetë e lehtë, e këndshme. Dhe përfundimi jonë të jetë hyrja në xhennet. Për këtë po përpjekemi, për këtë po mundohemi. Andaj lusë Allah Gjellera që të bekon mundin tonë dhe angazhimet tonë në përgjësi. Kemi trajtuar në takimin e kaluar një regull të radhës që i duhet udhëtarit në këtë udhëtim të ti. Kemi thënë se kjo udhëtim i ka disa veçori, i ka disa specifika, ka dhe regulla. Andaj duhet i përmbajmë regullave që udhëtimi unë tjetë i sukseshëm, tjetë i begatëshëm, i letë, dhe të kemi arritje atje ku duhet të shkojmë, të kënësia Allahut dhe të këgjëndetit ti. Edhe sonë të e shikua së nëruar dhime së bashku me një regull të radhës. Për shfar regullu të flasëm? Njerëzit njetë në përdithshme shikua nëruar balafaqohen me sfidat e lojlëshme, pengesa nga një reale, po nga një pengesa më te për imaginare. Ose pengesa reale, po ju atë so ata i smadhojnë. Dhe reagimi i zakonshëm i njerëzve, kërshi i pengesave është ankesa. Nuk mundem, nuk është koha, nuk po ka mundësi. Dhe kjo është një shprehje preferuar për shumë njerëz fatkeqësisht. E kjo bie ndesh me rregullën e rrugës. Kjo rrugë që ne jemi nisë, kjo udhëtim që ne kemi marë, udhëtari në këtë udhëtim nuk një ankesa. E qëfar duhet bënaj? Të përpjeket. Andaj përpjeku e mosu anko. Kjo është regulli i radha që sonë dhe të flasim për te. Allahu Gjellë Gjellalu shikua në ruar në ka obliguar me disa detyrat e caktuara. Na ka ngarkuar me rol caktuar. Por gjithashtu në këtë udhim që ne jemi nis ka dhe probleme dhe ka pengesa. Të gjitha këto, edhe pengesat, edhe kërkesat, edhe ndalesat, të gjitha këto shikuar nëruar janë të përfshira në një ajet. Që ai ajet në esencë është plot për gëzime. Plot kuptime qetësuese për neve që na qetësojnë. Çfarë Allahu thot? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nuk e ngarkon Allahu askënd për të mundësive të tij. Do të thotë të gjitha janë konform mundësive. Atëherë kur ne nuk kemi mundësi realisht, do të thotë kemi pengesa të pranuara fetarisht, atëre kërkesa bje. Kështu që nuk kene ujë për ankesa, nga se ankesa nuk të krymë punë. Ose ankohemi për gjëra që nuk duhet ankuar, ose ankohemi në adresat e gabuar. Nga njëre ankesa mund tjetë e pa qëndrushme. Nuk ka vend. Nga njëre mund tjetë ankesa me vend, mirë po e kemi huqur adresën. Kështu që ne në këtë udhëtim, duhet të dim kur të ankohemi, dhe duhet të dim kujt të ankohemi. I po nuk duhet shikues në uar të bëhet fjallori për ditë shëmijoni, të bëhet një lej tradite, vërdushme jona, të ankohemi. Të ankohemi për gjithë shka të ankohemi. Masu anko, për pjeku dhe puna dhe angazhohu. Kjo është rëndësishme.
shfrytëzoj mundësi që e ke dhe ecë për para. Sikur që kemi cekë në rregull në më hershëm disa emisione më herët, kur kemi thënë, ti filla, ti nisu, dhe Allahu Gjellewa të ndihmanët për kra. Dhe këtu themi, masu anë ka, qëfar të silë ankesa përveç e shgënjim, qëfar të silë ankesa përveç e dëshprem, përveç e dembeli, për të aci, për vjeli mëngë dhe puna, hec, ke fuqi, ke shëndet, ke mundësi, masu anë ka. Dhe ankesa njërës janë të loj lojshme, të loj lojshme. Nëse për para njërët janë anku, bëse që këtë të kumë të drejtë. Nëse njërët për para janë anku, për gjëra të domosdoshme, ose të nevojshme, sot njërët ka vëllu të ankuhen për gjëra luksoze. Nëse i mungon njërë luksi, ankuhet, nga se nuk bëhet fjallë mi mungu gjëra të domosdoshme, ma djasë të nevojshmet. Me përashtime caktuara, ka njerëz, po në përgjësi po flasë. Ka darë së Allah e manuar, kemi begati, kemi rësi, prapë ankuhemi. Dhe kjo ankes shkën duke ushtuar kur nga ne kërkohet diqka. Për shamë dhe i thua ndokujt, ndihmon këtë projekt, ndoj nga pasurja jote, ndoj nga koha jote, ndoj nga mundit, ndoj për këtë fukara, ndoj për këtë pun, e gjenë me një herët duke në kohë. Unë e kam dëshirë shumë t'japë, po kam që po shiko punë të, po shiko angazhime, po shiko borqët. Masu anë ka, bënë mirë. Masu anë ka. Ankoja Allah Gjallaj Gjallaj Hu ati, nësi i sinqert apo i sinqert. E po, bë punë. Bë punë. Masu anë ka. Nga se nuk jemi në atë situatë sa ankohemi. Mirë po, nga njëre lakmija, Allah në faltë, nga njëre pangopsije, nga njëre frika, mungesa e guximit të shumë e shumë tjera, po na bëjnë që të preferojmë ankesat. Ankesa, ankesa. Sa që nga njëre gjenë njëri unë cili i ka shumë punë të mirë duket. Dhe për një shërbim minimal, me një herë, me njërë, pa me ndu fare, pa thënë, do të shikoj, po, do të bëja që është e mundshme. Për shambull, një reagim normal, me njërë ankuat, po adin që kam kështu të e kam. Pësa ankesa? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk ankuaj kur. Një nëse si ka mundësit, mund të arsyetohet. Mirë po, mos e refuzo mundësin me bo mirë. Gasaj nuk të përsëritet. Nëse nuk ke mundësit të përgjigjesh kërkesve të caktuara me atë që dikush e kërkan, mundohë që bile spaku ta gjesh një mënyrë tjetër e që të kontribosh me diqka, spaku me diqka. Mirë po, jo me ankesa. Njerëzit për para, shikuhet në ruhar, musliman të hershëm, jenë ankuar të ka Allahu Gjallaj Gjallahu. Mirë po, jo për kryen e obligimeve, lërga sa, jo për namazin me falë, jo për këtë, ata janë anku për gjatë maqë, s'po ka mundësi me kalu natën namazë, s'po ka mundësi për gjera të më madhore, që i takojnë natyres vëndetare. E aty janë anku se me dhe koha ka qenë e kërkuar të shpërndat e në obligime tjera, pa tjetër. Sad, nuk ankomin e për në file, sad e gjemë një musliman ankuat për obligime, për farzë. Pa dhe në kësha falë namazin, po apëshebër sitata, po apëshebër dhe thonë, po apëshebër. Si? Ankohemi se nuk po kemi kohë me e kry obligimin e namazin dhe Allahot. Kjo nuk shkon me udhëtimin. Masu anka. Nga njerët, për shambull, për agjerim. Nuk agjeran, ankohet se nuk këmë i pa duhanë në napëtër. Subhanë. A është ankes kjo? A është ankes kjo që realisht dikush ka mundësi me e pranu që për shkak të kësaj një obligim ka që më dhurë, si a gjëri mos me realizu? Andaj, mos u anko, për pjeko.
Jepe mundin tënë, ki me po që Allah do t'ja bereqet. Anë kohë që s'po ka mundë si i me agjeru, përshka këse u mësu sa ba kafe me pi. Edhe pret na me mirë kuptu. A, po, vëllat, i s'ki faj, që ashtu të është. Si me kuptu këtë njëri? Nuk ki mundë si me kuptu, problem është me kuptu. Ose për shambull, nga njëre, ankesat se po folin njerëzit ashtu, une e kësha qitë shamin, po njerëz po flasin. Po mire, e ta shka pëse flasin njerëzit. Njerëz flasin gjithë qysh. Edhe nëse e bën, flasin, edhe nëse nuk e bën, flasin, edhe njerëzit mund flasin. Mirë po, mos u anko. Prandaj, Allahu Gjellë Leona shikun në ruar, përmend, në Kur'an, disa njerë që kanë më uanku, kanë më uanku tek Allahu Gjellë Gjellalu, dhe tek me lajket e Zotit, duke tentu që përmes ankesës të arsujetohen për gjendin që kanë pasë. Allahu përmes e me leket disa njerë zhu a merë shpirtin më katim, Allahu në ruajt. Gjuna, më katim. Largë Zotit, largë rrugës Allahut. Edhe pastaj me leket i të në fime kuntum, pse ju kështu në këtë gjendje? Qysh në udhëtim, duke di se tek Allahu keni me shku, kaq të varfur, asgjë me veti? Ku është logjika? Ku është besimi? Ata çfarë thonë? Ku na mos ta dafinë filart? Ne na konë shkretë në tokë, në të kuptim, rrethe jo konë, kujtën e kema pasë, problem, s'ka pas mirë kuptime, kështu me dha, kështu me radhë. Ankesa, që të arsujetun e të shpëtojnë, a do të pranohet? Allahu Gjallahu Ala i frimëzën me leket të japin për gjithë, do të thotë, elem të kun erdullahi wasiaten fëtu hajgjiru fiha, psa nuk ishte të toka Allahu të gjonë e që të lëvizni? S'ke mujnë të venë lëviz? Aje përpjek me bozidhje, aje përpjek me kryu një ambient përshtatshëm, apo je dorëzu para rrethonave. Çfarë ke bërë? Duhet të jemi më luftarak. Kë nuk kërmë që për adurimet, për gjithë shka. Sot e gjemë një djallë të rithët, qarë situatë. Qëka me bo këtu? Ska këtu perspektivë. Vetëm shkon, vetëm ankuhemi, si më lo nuk ka. Po e ke këtë, e ke atë, e ke atë, e këtë. Me dhjetë të dhjetë mërësi, e di që nuk është si ku duhet. Ka shumë probleme. Ka shumë telashe. Ka padresi, ka gjitha. E qëfar të bëjmë? Dërzohemi? Jo. Të rezistojmë. Të përpjekemi. Jo të ankohemi të dërzohemi. Nuk në të kanë asë i besimtar, asë i njerëz. Udhëtimi jo në këtë dunja nuk pranën ankesa. Pranën përpjekje dë vazhdushme. Përpjekje të vazhdushme, duke unë bështit në Allah Gjallahu Ala, ja del. Mi pa mullë me vajtu, mullë veç me ofendu, mullë veç me qërtu, me kritiku, këllet është këpun. Po qëfar ke bërë me ndryshu situata? Ane të zonë njështë kështu ankohen. Kështu e në ankesët e tyne. Ankohen përshka këtë situatës, përshka këtë rëthanave, gjendës ekonomike, përshka këtë kuas, përshka këtë, e kështu më rrë. So njerëz, ankesët i kanë pak më, po dhe më kurësimisht, më të sofistikuara, i kanë më të reguluara, si kanë bashkë kështu. Andaj, nga njerë ankuhën, se, po, kjo punë e mirë është, po kom frikë se mësë po binë më katë saktun. Pse që ka këtu me haronë më katë? I thudhë për shumë, bëni këtë punë mirë. E kësha bo, po, gjysh, njëtin s'pona me nëreqë. Po nëreqë? Pse pa në kush? Po në. Pejgamberi s.a.s. që ku e nërë i thiri në një situatë burat, imobilizaj, me dalë me mbrojt vendin. Kërkuaj të bëj një udhëtimi gjatë për të balavacu me një popull atjavë. Nga sa ta ishin pregadit me e sulmu pejgamberi s.a.s. në Medine. Dhe pejgamberi s.a.s. kështë e frikësën se i lënë mu afru dhe në Medine, do të ishte problem pasaj me rezistu. Kështu që deshte me e bardë betin largë Medines, që më letë ta ketë
pastaj menaxhimin e situatës edhe të jenë banorët e Medinës më të mbrojtur. Kështë e gra, kështë e pleq, kështë e fëmijë atje këtu më radh. Së do qoftë. Por ishte vap. Para mendojnë dash në Medinë, mobilizimi u bë në muaj ngushtë, ku situata shkoi ku temperatura dua të them shkoi 1050 gradë Celsius. Veçanërisht në atë kohë me deve, në kom, me 100 gazepe. Ishte varfni. Dhe pikërisht në atë kohë ishte edhe koha e të kurrave. Don me vjet ishte problem me lëvizje. Të disa njerëz nuk dinë, nuk kishte mundësi mi thonë pejgamberi sa s'po më më dal me mbrojt vënën se kam i miel, dua kam i vjel hurmat, kam i mbledh hurmat. Ja, s'u thashë kështu ata se kjo është shumë jo burdore, jo korrekte. Ose ti thon pejgamberi ta thon, "Ola shumë zhak." U vapa munden musme. Jo, s'më shumë thonë kështu se kjo është shumë jo burni. E ata nuk dashin, nuk dëshironin në asnjë situatë që të lëkundej burrnia dhe autoritetin e tyre. E tërluan një arsye dhe u ankuan me të pejgamberit. Shikoni këtë ankesë. Çfarë thanë? I thanë pejgamberit, sikurse Allah e përshkruan në surën Tauba. Allah në Kur'an e ka përmend këtë ankesë, po çfarë ankesë kjo ishte? Çfarë ankesë kjo? I thanë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në lejo që mos vinë, wala të ftinni, dhe mos të lutëm, mos më provoko që të binë sprovë. Qëfa sprovë? Po ata e popullë, parëmëndër, a i popullë atja që do një me luftu me ju me ta, janë të njërë që i kanë vajzët e bukura. Unë jam muslimani devat shumë, unë kom frikë, se nëse shkoj atje, sprovohem e kështë që peruin imanin teme për ikë Medine. U ankua në bukurin e vajzave të ati popli për të arsyetu dëshin e flak me metë Medine. E Allah qëfar tha, ela fil fitneti sëkatu. Ata pikrisht tash me këtë ankes, kanë ronë sprovë. Ata tash kanë dështu, te. Halja pashku atje, me këtë kanë dështu. Nësa njërë ka një ankon me këtë unë, e kësha vu këtë punë për syfatsia. Unë isha shku... Arabesht të uët një shpreje, hudrun akbahu min el fejl. Ka njëra arsuetimi i disa njerëzve dhe ankesën e tyne, jenë më të shëmtuara se vetë veprimi tyne. Jenë më të shëmtuara se vetë veprimi tyne. Prandaj, Allahu Gjallera me këtë ajetin e me lajkeve, me këtë ajetin e shkuarëzën të buk, atë rëkonë qartë se nuk të krymë punë të kalau ankesa, të thua se unë e kundasht mu falë, po gjithë kështë po falët, s'mojnë e me kom me gjithë kënë aty në safa i filoni, në ankohet për gjendin e njerëzve, ankohet për atë, së të krymë punë të kalau Gjallera. Masu anko. Andaj, një kategori e pamë si ankohet, e një kategori e pamë si ankohet. Ndërsa pejgamberi, sallallahu sallam, nuk ankoj. A nuk tha, o Zot, të jam ke dërgu me kry misionin, po, një mam pro me qëta njerës ka pak. Psa lëndi më në shumë, po të ankoj, po më shoj njerë, o Zot, po më pengojnë, o Zot, vazhdimisht me full për ankesa. Jo, kështot. Jo, pejgamberi zonë punon të, angazhuaj. Kështu edhe gjithë pejgamberi tjerë. Andaj shi kundruar, ne duhet të kuptum që duhet me punu, jo mu avankua, pëtën. Jo të shikojmë vetëm në atë pjesën e zëbras të gotës, po të shikojmë në atë pjesën e mbushur të gotës. Do të ishte mirë me qenë kjo, po masë jo kjo, alhamdulillah. Edhe kështu bënë, edhe me këtë bënë, e kështu më radhë. Masu anka për këtë, masu anka për këtë, puna, angazhohu, meritoje, levizë, puna, Allahu Gjellera tje bërë qëtë. Po të ankohë me vërdimisht, kjo nuk është kultur dhe kjo nuk është do të të ajo që i ndihman udhëtarë në këtë udhë. E shumë ankesa që mund të kemi në këtë rrugë. Andaj shikuas në ruar, regulli kësa rrugë është për pjeku e mos u anko. Sa njerëz i kemi njëtë në përdeshme? Sa njerëz? Do të të kanë qenë, me të vërtit, në situata
të pafavorshme, pa asnjë përkrahje, as familjare, as shoqërore, as nuk kanë trashëgu pasunia as asgjë. Po nuk janë ulë me uanku, nuk kanë vajtu. E kanë njohë rrugën që duhet me ndjek, i kanë dërmanë masë dhe duhra, dhe me lene latë. Sot i kene kulmë në sukseset. Qofë në aspektin e dijes, qofë në aspektin e pasuris, autoritetit, ndikimit, e kështu më ratë. Me ankesa, askush nuk ka rritë askund, por me punë dhe me mund, përveli mund dhe puna, jo mu anku. Gjithë mund ka rrugdalje. Normal, të këshin qenë këtu mundësi, kështut shumë ma mirë, por nuk janë, qëfar të bëjmë tani? Të këshun pas këtë, për shambull, kryetar, e të këshun pas këtë, të parin, e të këshun, por nuk ashtë, e qëfar të bëjmë tash? Dvajtojmë, qajmë, të hecëm. Në luftën e Uhudit, në betejën e Uhudit, u plagas pejgamberi sallallahu sallam, dhe u plagas në ftyrën e tije, u thyrën dhe mballat e tije, i rodhi gjaku nga plagat. Mi për në tolovine e betejës, u përhapla me se ka vdek Muhammedi sallallahu sallam. Ka vdek pejgamberi sallallahu sallam. Dhe pas u përhapla me disa njerës, me një herë me këtë lajmë, u dërzon. Ka vdek pejgamberi, filluan, Enes ibn Nadir ishte një trim, i guximshëm. Dhe në ato vërsuljet kundër armikut në betejë, i gjatë tani është ulur, tha. Pse një ulë? Ka vdek pejgamberi, ankoheshen, ka vdek pejgamberi, ka vdek. Tha, qka nëse ka vdek pejgamberi? Edhe ajo është njëri vdes. Po ngritun edhe ju vdesni pra që vdes aj. Hesni, levizni. Dhe s'ka ankesa, edhe kër vdes pejgamberi, s'ka mu anku. Edhe kër vdic, realisht pejgamberi sasar, tamam, vdic. Filon disa zëra, në Medine, në të kuptim, vdic pejgamberi, s'ka vajtim, islami nuk nje vajtim. Po, mërzin nga pak, ndodh, largasaj, vaj, lot e shkan, me po jo me të pengun nga këtirit nga puna. Ka njerë dikur vjen, thot, peqim ka vdek djali që s'ka mas vullnat më kur, qësh mas ki vullnat? Një antar i familjës ka vdek, apo do ta më vdek këtë antar tjera? Jeta vazhdon. Nëse mërzia e ka rinjallin të vdekur, heqë më sunar të kajtë. Po së rinjallat e. A i ka shku dhe ka vdek, tash ne po e vdesim jetën tonë duke qenë për së gjallë. Po nuk jam lehen. Mosu anka. S'po kam takat, s'po kam vullnat më asaj, apën. Gjeje vullnetin. Gjeje ku është të kusashtë. Të qëriza e fundit kur të tje, hez, masu anka. Fillon mu anku në kod pejgamber, kur vdysh pejgamber sëmë, ka vdek pejgamber sëmë. Qfarë thaj Abu Bekri? Ky trim i guxim shumë. Ky njëri që i kështë kuptuar regullin që për flasën për te. Vazhdan, për pjeku, me pejgamberin asum ka qenë ma letë, normal. Nuk është e, qfarë të bojmë tash? Të ulemi? Vazhdan, edhe pa te vazhdan. Qfarë thaj Abu Bekri, radiallahu ta'ala. Men kane ja budu Muhammeden, fe inne Muhammeden këdmat. Wa men kane ja budu Allah, fe inne Allah haju la jemut. O ju burra, tha. Kush e ka adhuru Muhammeden, le të nalë pesat adhurimin. Ska adhurimu, nga se ka vdek Muhammed alësëm. Nëse ne i ne bu musliman për Muhammed alësëm, nëse kene adhuru Zotin për Muhammed alësëm, ka vdekaj. Edhe le të des adhurimi juaj, edhe le të des edhe besimi juaj. Mirë pa e që e ka adhuru Allahun, Gjellë Gjellalu. Të dinë se Allah është e gjallë dhe nuk des. Vazhdo përpjekin dhe pa Muhammedin, sallallahu a sallam. E nëse është e kërkuar të vazhdojnë përpjekin edhe pa Muhammedin, sallallahu a sallam. Atër e gjdo munges të është me e letë. Wallaj mungesa me madhe që nasi muslimane kemi përjetu. E pazavensushme, e pari parushme, munges hatashme e madhe që edhe ne sot e ndim, mas 1440 vjetve, e ma tepër, e ndim këtë munges. Është vdekja Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Me gjithat, a këna mundësi me thonë Allah Gjellë Gjellalu, s'ko mund me vazhdu a zonë, ku me vazhdu pa Muhammedin e zonë? Që ishë me vazhdu në pa ta? A ka marsvi? Jo.
Andaj nëse nuk kemi arsye të ankohemi për papunën tonë, për jo angazhimin tonë, për shkak se na të prekur nga vdekja pejgamberit, kemi arsye. Nuk pranohet ankesa. Ata për këtë do të qof pas ti. Çfarë do që na mungon pas ti? Edhe më hiç nuk kemi arsye. Ata mos u anko për pjeku. Po nuk po mundë. Kush po që nuk po mundesh? A ke ap mundin? Nuk do të më dërzu. Normale, njëri, nga njerë ka plëkshti, ka lodhe, lufta me qëriz në fundit, përpjeko. Dhe mësu anko. Mësu anko. Ankesat nuk silën të mira. Ankesat nuk silën dobi. Nëse duhet mu anku, për fond për thëmë. Atëre, anko për atë që me dëvërtit, me dëvërt është reale edhe atje ku duhet. Dhe jo për të anku, për të kërku kësil, si mi e bu matutje, për të kërku për krahje që të isi matutje, e kështë më radhë. Nëse ki problem me të vërtit, ki në ujme qaj dertë me diken, ki në ujme anku të dikush për gjenë që ki, ankohu, po taj që t'japë u thënjë praktike dhe për dërdu matutje, vetëm e këtë aspe. Mi pa mu anku vetë sa për mu, në qysh, me arsyetu këtë gjenin. Ka një dikush ankohet, dhe më thonë për me arsyetu, dhe ma, po më kuptani pëse s'pëmojnë, po edhe po të kuptojnë, e po më përbashdojnë me konë që kështo për. E jo kështo. Jo ankesa që e arsyetojnë gjenin tonë të plëkshtis të ljodhës, por ankesa të cilat realisht në mundsojnë me i marë udhëzimet e dura për të vazhdo më atutë. Kështo po. Për ne të mjeku ankohemi, po më dhamë këto. Po ne ti mjeku nuk kanë kohëmi, po më dhamë këtu, për shkak, andaj, po më besaj që po më dhamë, po të besa, e do onë shkohonë, jo, jo, nësë e shku të mjeku për mu anë ku. Jo, po me i tregu ati, ma bëni zhjithë, së nësë du mu anë ku mu. E po, kështu po. Nëse marim, nëse anë kohëmi të dikush, për ta marë ozdim në durëm, për ta marë ilasë e durë, që mos ta anë kohëmi për të vazhdojmë, nga se realisht kjo dhimja përna pengën seriosisht me vazhdo më atutje, anë kohëm. Mirë për mu anku, sa për të anku, sa për të arsyetu, për pa pun, për pa angazhim, për pa kontribut. Jo, kështu ja, apëton. Kështu ja. Dhe mësëve mu anku të kalau gjellila gjellalu. O, zëtë e kom këtë lashë. O, zëtë e kom këtë pengis. Isha bo shumë a bamirës, isha bo shumë a i devatë shumë, isha bo shumë a kështot. Kjo për më pengën. Lërgo më alla këtë pengis. Te Allahu ankohu. Te Allahu ankohu sa dush, nga sa ti ankesën sinqerta, nga se taj nuk mundemi me bulajka. Taj ankohemi për të nëndihmu me punu. Bon. E po ju ankesa, shikunër të bëhet një farloj mbrojt si jonë. Sa dhra mu mbrojt për pa pun, për pa kontribut, për munges të dhënjes, të bujaris, të shumë punve tjera, caktuara, me njere, mbrojemi me ankesa. Ju me ankesa. Por, me përpjekje, përpjeku, jepe mundin, energjin e fundit përdore, me adon, bëhu i sinqert, bëhu e sinqert, të regoj Allahu të manuar me përpjekën të ndë, se ti po donë më bëmë i mirë, se ti po donë me adon, se ti po donë me vazhduopën, Allahu të regoja, me atë që ke mundësi, do të befasosh, si ko me ndihmu Allahu Gjellewala, me manë kjesa, ma arsu e ti me poshtë e përpjet, nuk kecim për para. Pandaj, regull i rëndësishëm shumë dhe të jetë praktik. Përpjeku e mës u anko. Unë gjëti shqelimi shikonëruar, u mundohë me si disa shamu në gete përreshme. E shumë shamu tjerë ka. Mes njëri ka dhe shamu tjerë shumë ma ilustrativ, shumë ma qëluar se këta që i përmene, po ja, unë këta po ta mundësi me i. E përmbledh dhe me u apërmen. Më rëndësi është që rregull të kuptojmë. E shambujt mund të gjeni sa dush njët një uaj. Disa i përmen hona, e shumë tjerë që ju mund të dini edhe nga jetë juaj personale, bo edhe nga jetë ju në përrisi. Prandaj, mos të ankohemi, por të përpjekemi, të japim mundin maksimal për të ndryshu situatën për të mirë. Nga se me përpjekje, me lenë Allahot ja dalim. Me ankesa, kur nuk ja dalim. Nuk mundesh me udhëtu si duhet me ankesa, por me përpjekje. Allahu Gjellewala në asheroft nga smundje ankesave.
Allahu Gjallahu Ala e largof nga gjuha jonë ankesët e parësyshme, e paqëndrushme, vetë sa për të anku, jo. Po në dhashtë Allahu fuqi, e energji, e vullnet, e këmgullje, e përpjekje, që të vazhdojmë, që të vazhdojmë si kursaj që të nëtonë më ungjit kodrave, edhe rëshet nga pake, prap në gjitet e prap, dherit të sotja dhe nuk ndalet, e kështu poftë. Kështu e dojmë rinin, energjike, të gjallë, plot motiv, jo më ankesa. Jo më ankesa, shiko ata, këto shiko, këta, këto shiko, këtë lejtë e gjithë. Mundësi që i ke, a ke një mundësi, po një e kam, a ki dy po, shuizaj. Përpjeku, jep e mundin, qëfar ke bërë për me në bo ndryshe? Qëfar kemi bërë për me qenë ndryshe për e se ankesave? Azë, përndaj se nuk ndryshe. Me ankesa nuk ndryshohet. Me klithë, vajtime nuk ndryshohet. Me përpjekje, me mund, me pun, me sakrificë, me angazhim, po. Kështu e dalim, edhe kështu odhtojmë si duhet dhe të Allahu Gjellë Gjellalu. Që këndruar, këtu po ndalim me këtë regull, edhe po e bëmë një shkëputje të shkurtër për të rikthyer përsëri me juve dhe për të vazhduar insha Allah me pjesën e dytë të këtij misioni andaj na ndihni Zoti është për bleft. Shikues në orë, mirë se rikthyem përsëri në pjesën e dytë të këtij misioni udhëtar. Dhe tashmë edhe numri është shfaqur në pjesën e poshtme të ekranit juaj, përmes të cilit mund të inkuadroni dhe të bëni pyetjet e juaja. Derisa të më bëjnë me shenjë nga regjia se kemi telefonat, un kam parë disa pyetje që kanë ardhur përmes mesazheve. Andaj po e lexoj pyetjen e parë për sonte, thotë a janë të gjitha beshtytnit shirk? Fillimisht duhet kuptuar fjallën shirkë, që ka do me thonë. Shirkë është të konzruarit Allahut shak dhe partner në adhurim. Dhe pa dushim se kjo është nga mëkat të mëdha. Dhe shirkë, si mbas djetarve, do tëtë, të cilat të janë bëshet në argumente, ndahet në dy loje, shirkë i vogël dhe shirkë i madhë. Shirkë i vogël nuk është që është mëkat i vogël dhe është mëkat i madhë, mirë po, në raport më këtë madhin, është i vogël. Dhe shirkë i vogël zakonisht bën pjesë tek mjetet. Domthon, njeriu e ndërmend një mjet që me të, domthon, e rrezikon adhurimin, mirë po nuk ka arrit tek qëllimet. Tek qëllimet e adhurimit, sikurse për shembull është tek shirku i madh. Andaj besytitë janë të lloj-llojshme. Ka besytë që janë shirk i vogël, ka besytë që janë shirk i madh. Ka besoj që janë, do më thonë, mëkatat më dha, vartë nga besotnia. Andaj të gjitha nuk më dhemi se janë shirkë, kuptim që e ndirin nga feja, apo erënë besimin. Mirë po, ka të atile, ka të këtile, vartë nga loji i besotnis dhe nga, do më thonë, nivelli i besotnis ashtë të këmjetës, apo ashtë të këtë qëlimet. Kemi telefonat e inkuadrojnë? Salam aleikum. Aleikum, salam, rahmatullam. Hoqë deshta me të apo një pytje se jam fillestare në namaz. Po? E gjithë kur falë në namaz shumë shkojnë me në kamës. Edhe i gaboj të ama, e kon falë tretin reqata, e kon falë të katët. Prapë janë isë prej fillin, shkojnë një ura ma shumë të falë namazin se shumë gaboj e tutma. E kon falë se kon falë, e du me ditë. Nëse unë e gaboj dhe i kam të vese, a do të gjithë me prish për e fillimit një a fillu, a pa të ku kom mejtë? E qartë, e këmdo. Këto vezvese i ndonë një gjdo kujtë, veçanërisht fillestarë namaz. Nga sa të shejtani të nëtonë që me u arëndu namazin edhe me e brakti se në fillim. A ne subhana zakonisht njerëzit fillestarë namaz kam probleme ose me vezvese, me cytje në abdes, ose në namaz. Vjen i bën cytje, se ka la dorën, se ka la veshën, se ka la komën. A këti ka la jetën? Janë cytje. Ose namaz, a i fala 3, a i fala 4. Duhet me kuptu një gjë. Ndërton bindje. Për shambull, nëse e quen në reqatën e 4, ose në 3, edhe me bindje ke ditë se është reqatë i 3, ti përdi që i 3, për një herë ka një dyshim, ju përmë nukët është i 2, mos u mërë me tapëtëm. Ti e në 3-in. Do në gjithë mund ndërton në atë që e kun e bindme, para se me ardë dilema. Kjo është e para.
nëse nuk din çka e kanë bindur me tash, për një më ka dyshim. Për një më ka dilem, atë ndërton më pak dhe shtojë një e mos e përsërit. Për shembull, nëse nuk po din saksisht tash, ama për një më ka dyshim, asnjë argument se ki, nuk din kam ja moj. A jenë tre, a jenë katër. Le jenë tre, e falë dhe një. Nëse jenë tre, e ke plesu të amën me katër. Nëse jenë katër, reqati 5 është për ty në file vëndetar, se nuk e kështu me qëllim, për e kështu për me fik dileme dhe më dyshen që e kjeftën. Përndaj, nuk ka nevoj, kjo është lodhi për ty, të Allah është përri që për rinë gati ka shumë, për një orë dhe që ka mu falë, nuk ka nevoj, kjo është ngarkes, vëllaj, ma, më zbakë kështu ma, lekët. Falu normal, lidhë namaz. Muno me mbajt vetën, do më në spoku të reqatë, reqatë i pari, dytë, dhe gjithë mund esë me këtë regullë që të seka, për, me bindje. Nëse ke qenë e bindur, do, kur t'u ka shfaq, për du më honë, kur të është shfaq, këmë mendim, për dhe më kushtimisht, apo kjo dyshim, se në cilë reqatë i, për dhe më ka shfaq, reqatë tretë. Mirë, para se mu të shfaq, ti çfarë bindje ke pas? Kam qenë bindur se recitatorit. E atëre ndërton e bindje mos u merr me dyshimin. E kuptove? Ndërton e bindje e mos e merr me dyshimin. Po s'po di përpara çu kom pas. Nuk e di. S'kam menuar për kët. Për njërin ka dyshimin, nuk po di tash, don është një lloj dyshimi i bazuar. Ka bazë ku dyshim, nuk ka vezëse. Atëre ndërton më pak. E nëse shton, nuk i gjuna, mirë po mos e bë katër ditë. Nga njerë falua dhe mpshele këtë kapitull. Bismillah, këllon sëram u kry, i ke falë taman së duhet. Nga se duke ignoru këtë vezvese, dal nga ta shkon duke u largu. Nëse kësoj vezvese jep hapsirë të ma dhe i përgjigjesh edhe thush qka po më duhet, qka po një, kjo shkon të rrit. Daj, on ndërton bindje, ndërton mendimi para prak, para se marrë dyshimi, i një raje vazhdimisht, dhe me lena dhe gjallon shkon duke u shëru. Po ju mu falë ka gjatë nga se kësot, ki shumë vështirë është pa nevojshme dhe kështu mund të më lodhë edhe Allahu na ruaj dikur është edhe me rrezikun njëri edhe me lënë namazin. Prandaj mos u merr me këto çytje, mos u merr me vezëse, mirë po, mundohu të koncentruo, mbaj vëmendje sot që mundsi e nëse ndon ndonjëherë respektoj rregullat që s'e ka merrt Allahu të ndihmoft. Edhe gjithashtu lut Allah me ndihmu. Lut Allah që lëshë vazhdimisht që Allahu te bareku te ala me ndihmu që do të thon me ia dal. Edhe kjo që po bën ti është një përgjigje adekuate e asaj që fola para. Pyetja. Don ti nuk janë ku, më thon që po kam vezvese nuk po di edhe me lë namazin. Po ti ke vazhduar mu përpjek. Për këtë Allah kam të shpërbly. Dhe inshallah kimi ja dal mirë, po veç përmbajë rregullat. Ka se kam u dikush më thon mu an ku. Po kam vezvese, s'po di për lë namazin. Kjo është ajo që po them, mos e bëni kështu. Mos u anko, po përpjeku. Vazhdo. Që pyet dhe merr përgjigjen dhe vazhdon, vazhdon me tutje. Allahu ta lecov ty dhe gjithë ju që kanë këso probleme dhe janë të sprovuar me këtë lecytje të shejtanit për me i dopsu në raport me adhurimin dhe Allah Gjellera. Mos u dopsoni, mos u dorzoni, mos u ankoni, mirë për mërë në udhimit e duara dhe vazhdoni e përpjekuni, këni mi adal me lejnë Allah të manuar. Mirë, telefonat të tërë nuk dhja kemi. Salam aleikum, haq. Aleikum, salam, rahmatullah. Po urna, Allah. Përshëndetje për juve. Përshëndetje, Allah, urna. Dhe zesha mja dy pyte një të vëndër që kamë në qi? Po, urna, vla, gjithës e urna. Pyte një me por është, kemi qenë, dhe më thonë, dy fëmi, një motër e kamune, ta është jemi e rritë, e në ka dhekë baba, kemi qenë të vegjel, në një vëndë 30 e gjysë, motër asë është një vjetë e gjysë, dhe zesha, edhe në nëmën, dhe më thonë, e kemi pasë, po baba ka ndru jetë, që këtemi Allah, e ta është, orën të cilin e ka morë nana, e ka morë nana me zlirë në, dhe më thonë, me orën e sotit, me thonë 7.000 ose 10.000. E nana në ka praktisht të edhe, është anë kone drejtën sajna, edhe na është martu me, është ku në, dhe më thonë, shtetet tjashtëne, në Gjemani, edhe është martu me burë tjetën këtë ras, edhe e ka morë atë pasurin, dhe më thonë, rasit djen, apo do të thonë të familjes, burrit edhe vjerët i vetë, në që tra gjyshit tim, edhe pyte edhe konkrete kështë me qenë që a kam drejtën e mja kërku nëmet, këtë shumë të hollave, parit, a në ka taku mu, përshamën ashtë tërk, nështë ashtë keqë me parës, a kishë bërë në mja kërku nëmet atë shumë parit, ose
pasurisë të cilën e ka marrë, pas që e shpërcon në burrin tjetër, apo kuptoni? Po, po, e këtë ari që ka marrë nëna, a u konë i dhurat e saj për martesë me përdor, apo u konë dhe pasurisë dikuj tjetër aty? Ja, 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 do më thonë dhurat të cilën e ka nëmë sinusë që orë të në shkërë. Ja, ka njëpë sinusë ata, po? Po, sinusë, po. E, në regullë, në regullë, në regullë, po. Po, tjetër pytje? Edhe pytje e dytë hodgjë, e kena në, në dëmëronë si loj problemi, e në shpytje në me kështë të lecim që fërmiju të praptuar. Nëse e me përshamu një person, një kodë 6-7 vite, po? Edhe një të një nga jetimurje, edhe do të tonë. Edhe zdes, i zdesin print, tash të kina tje në qitë ratë të jetimit, i zdesin print. Po? E, po guptan? Edhe i zdesin print, edhe trashëgimi i takon ati për ati në fëmijët kur të rritet. A po guptan? Print të adaptu më, po? Do të thonë, prindi që e adapton fëmin, po, po, e qartë. Prindi që e adapton fëmin, a i takon trashëgimi i në qitë ratë me kërë po. Të dina, që e me Kur'an në nuk lejohet adaptimi dhe mirë është haram, edhe po, a i takon me Kur'an, me rejullat e shërjohet, a i takon të mis të adaptuar trashëgimi i. Po, e qartë, e kuptum. Falënderit shumë për çëndet, Hoxha. Selam aleikum. Aleikum selam. Dy pyetje kanë të bëjnë me, domthonë, lloj trashëgimie. Sipërket pyetjes së parë, domthonë ai ari që nana e ka marr, ka qenë prunë e saj. Domthonë nuk ka qenë pjesë e pasurisë së babës, po asoj është dhënë dhurat për martesë. Andaj ky ari asoj takon. Nëse domthonë baba para se mundon me nanën, domthonë. Ja ke shkurzuar që po të lëshoj ose po ndajmë nëse e këthen këtë, ose në atë ku ka mujtë më bo këso loj marveshës, po, për me që baba ka vdi, ka shku, nana është nda, ka shku dhe ka marat pasurin që, realisht, ato e ka fitu, si dhurat martesës, ta shti nuk ketër me kërkuas, nuk ketër në këtë aspekt, asgjë që ke mundësime mo. Nga se këtu ka mujtë mundësime, këtu nëse, si kur thash, kësh pas mundësit dikush me ndërhy, për me nda këtë pasurin ose me marë, ka qenë baba jëtë, si buri kësaj gruaje, si loj, në më thonë, marveshje për ndarje. Kjo e diqka tjetër, apëton. Mirë pa e ka marrë dhuratën e martesës që asaj ka taku, dhe është pasurje asaj ka shku me te, nuk keni ju që ka me kërku të ajo, absolutisht, apëton. Se për këtë pytis e dytë, në më thonë, njeriu, kër vdes, pasurje ti nda të trashëgimtarët legjitim. Në më fëmite ti, të afërmit e ti, si kësë vlau, mota, prente, kësë më vërshë këllë e lemë për mas veti, pas taj aty vërshën nga nivellet e tërshimtarve, ndohet edhe sësie e tërshimis. Nëse fëmija e adaptu nuk hinë këtu apëtën. Fëmija e adaptu nuk hinë në tërshikimi apëtën. Mirë, kemi të telefonat e inkuadrojmë? Selam aleikum. Aleikum, selam, rahmatullam. Kështu, ne jakum njësë më falë, kësuj po edhe të minin i farideje vish me thyrë zamin. Në zamin. Edhe e shkove e thyrë zamin nga 2-3 here. Po. Kor ta nëjë më mbërtet që ndë këshia në këneje edhe hypan depresion. Pe atujt më kanë mojë, më kanë qënë pësia 3, më kanë mojë 3 dit. Po. E, se dësha e nisa një shpi që tërë dësha bëjge me në pesha të i depresion e rosh, dhe sa më bëjegi për njësi gjami. E, ta shem të trajtu e të së vula, e së ja këm njësë, ta shpeja të momentis, momen e erë, e këm lën të faltit krejt. Po. Ta shem, a më janë njësë më fol, a që nërë më ka thonë mësë më fol. Kur s'ka thonë mësë më fol? Doktorë së vulej. Po, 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 po. Po. Sa leje, sa ne edhe sa të krim terapit. Po, po, e qartë. Ja. E kuptoha, po, dhe. Në shollë të tjapë përgjinë, në shollë. Qe. Rast shumë i veçanda specifik. Mu shumë përmen keqë pra që të ka ndodhë të i mirë për vlajnë ndëruar. Duhesh me kuptu një gjë. E zanin që ti ke pasëf me e thirë, e ke thirë një herë. Dhe kaqë. Mirë po, edhe e zani, dhe më thonë, është si kurse imam lëku. Nuk mund imam e dollë kusht ka qef. As e zani nuk ka mund si me thirë kusht ka qef. Po kjo është që është, ka mund si njëri me konë doktor shkjense, po së është për e zani. Kjo së është e metë, nuk du është këtë me kuptu si të metë.
E para, e dyta, ka mundësi që, domthonë, janë anku njerëzit se zoni u kon pak më i natë, u kon diçka. Vret njerëzën ndaj te që ti kanë dhënë. Mos i kuptosh shumë personalisht. Mirë sok, mirë, po kuptoj se diçka domthonë që është reale ose se diçka që është si këshillë tyne që ti duhet më kjo çështë më përmirësu. Dhe kjo është normal për gjithë neve. Ta dikush mund më thonë mua se më thonë hoj. A ka mundësi për shembull ti çështë pak më fol, për ti më fol. Unë tani më ron depresion, e pse më thaj mua? Jo, unë e shikoj. Nëse këshilla aty është reale, për një më kot boj, e marrë për mëse vetën tënd. Dhe kjo është hajër. Nëse nuk është reale, smirna fare me të. Andaj ata njerëz që kanë qortu, ata ose këshilla aty ka qenë me vën, domthonë e kërshu zonin shumë, të kanë shkom sa me thirë zonin tani hajde, normale kjo punë, ton kanë vënë me mësu me thirë zonin. Do nëse ka qenë këshilla aty reale, është dashur marr të këshillë reale, dhe më marr me to. Kur më shumë, nuk është reale. Ta ka thonë për inati. Sa një thot për inati me shku me smuve të tërës, ka e nevoj e vlapëtëm. Andaj menaj që duhet me shkarku vetën nga kjo ngarkes që ja ke shkaktu vetës të une. Shkarku vlapëtëm. Sa njërit fletet bënd ti me nëzijet e në me ngarku. Jo, vla, lirau për i kësa e për, lirau. Ti lirau, pa, dohon, unë s'pëdu me në ndërhy tek terapia dhe diagnozë të kap mjeku. Ajo që është e ti, ajo dhe në më mirë për atë gjendën të une që t'ka po ty. Po flasun ka aspekti fetar. Domthon për gjendje që e dëgjova dhe domthon po më mërmenja don si ka ardhur këtu dhe çysh je tani ti apo. Për këtë po them, mora më shkarku për këtë çështje. Mos u ngarko me fjalë njerëzve. Nga se sonjë të thotë diçka të bën diçka të artimin, po a është për shembull më thon mu dikush hoq ti lidhës kimi mjeksi apo. Edhe mu prej ka çish më tha, po des kom lidhje. Më ne unë nisë në shnoshi. Me thonë dikush, ti lidhjes ki me raketa. Po Allah që është të është lidhjes ka. Në mëndë ka njere, dikush, kur të tatë një fjallë, e mund me konë shumë e vrajsht. Gabima e pëse të thotë që ashtu. Mirë, po a është përmbajtës e herale, po që ashtu. Kejtë nësi dim, ti mësh me konë muslimantë shumë i devatë shumë, o vlendër unë. Ti mësh me konë njëri shumë i mirë. Ti mësh me konë edhe bëmirës i mirë. Ama, nuk mësh me konë këndu si mirë. Qa me bëtë ashtë jemë tonë, asë nësë jam këndu si mirë. Së bëtë nëmi, kur gjithë, të më thonë, meni do punë pak ma në të relaksume. Jo, ka një ngarkesa, e që kam thaj, pëse më thonë, normal e këpune, Allah, normal. Për da edhe me izinat përsaktuam bë bëndës o standardave, jo gjithë kush e thire zonën, apë, normal. Pas taj e ty mund me shumë zonën ma tepër, mund me bezdis njërën atë në këjshie, fmit mi friksua, jo zonët, po vet e zonë jo që ashtu kamën si me tu thmin. Do me pas kujdes, anë do të thëmë që nuk është kurgjë tragjike, që të po të me thonë, kupte natyrshëm, normale, nuk është kurgjë tragjike, pëse dikush të ka thonë, mos e thire zonën, nuk ka tragjike kurgjë. Mere normale këtë punë, si kurse shumë tira mundi ma normale, kjo është e parë. E dyta, më ndërruar, apëtan, nuk di pëse e mjeku të mësu falë, është arsye ti, unë e po thëmë falu, nga se kur farë lidhje nuk ka namazin më përnimin tënë, në kuptim të shkaktimit, nuk ta ka shkaktu këtë problem namazit të jopën. Për kënë razi? Shpresa që ti delga kjo krisht namaz, kur të ka Allahu dërzosh, kur Allahu t'i përullesh, kur ti Allahu t'ja pranën se aja është i përkryjëri, nëjnë adopt, i vetëmi Allahu është i përkryjët që ti krejt i din, edhe krejt ka mundësi mi bu. Nëjnë atë adopt, dhe kërnë atë adopt, dhe kërnë atë meta, normal është diqka mësë me dit, normal dikur mësë me aqillu, normal dikur me gabu, këtë ndjenë të kësaj natyre të njëriut, në këto të meta, të hepë namazit. Pra ndaj namazit mundësën që më natyrë shumë me i pretu edhe kritikat e njerëzve. Me pranu vetën të unë të mamë që shi, pranaj e vla, që kjo i e. Pranaj nuk kena nëvojna me kopju, me konë si filonit, jo, që kjo që jeti, që kjo i mirje bëllë, pranaj vetën të unë. Namazit të ndihman me e pranu vetë vetën. Namazit kur bësh në sejtë të ndihman me u shkarku nga ngarkesat. Duke lutë Allahun e manuar, Allahun ndihman me u shkarku. Pra e vla ndërruar, fali namazin, por mos rinë këtu ngarkesat e gjamis e të e zonit, ti kupte namaz si një obligim dhe Allah që e ke, pe krynë që të obligim, hes u dhe tua edhe punve tua, ki qef me thire zana, po ki qef me thire zana, po kam qef, shkot e hoxha, të mësan, aty mësan që me thire, Allahu akbar, me thire ngritë zonin, mësme ngritë zonin, që e mësot, e mësan mirë, e thire zonin, shumë e thire të kjo punë,
mos e kompliko kaq tepër, mos u ngarko. Shtiro nga kjo ngarkesë. Shtiro, natyrshëm shtiro. Pandaj mendoj që duke ushtruar edhe shkon ta duku pavarësuar nga medikamentet. Tash nëse më sigurisht keni ujë për hapa, nuk e di, ndoshta keni ujë, ngaj mjekun. Po po duhet që me kalimin e kohës shkon duku pavarësuar. Edhe shkon duku bu më imun, më i qëndrueshëm, do më i imunizuar përball vretjeve, këshillave, po dhe qërtimit njerëzve. Njerëz normal, gjithë kërë thotë fjallet, po ti e kjetën tonë, ti e një vetën tonë. Andaj, shkarkon nga kënë ngarkes, kuptaj e vetën se nuk mund është krejt mi ditë, aso si ti krejt, normal është me gabu dikun. Ato kritika që njerëz t'i apin, kuptaj si këshilla, edhe puna si pasu në këshilla. Duhet me konë ma mirë, ani buna ma mirë. Nële pak zonin, ani nële pak zonin, normal e kjo punë. Edhe falë namazin. Dhe pranoje vetën tonë qaj qilë. Ka shumë sen që kësha pasë e mi pasë, lëndëruar do cilësi, kam qef mi pasë, po si kam. Allah më përmirë së uftë, Allah më falë. Qëka këna me bo? Në duhet një më përrujet në tjevën. Dhe me të për para. Për këtë arsio përtham që shkarkon, nuk po duket diqka shumë serioze qka të ka shkaktu, po e ke pretu të shumë serioze. Kupte e normale. Dhe vazhdojtë, Allah të aletsoftë, Allah gjelewa të shlirov nga këtë depresion ty dhe gjitha që këvujen nga këto probleme. Dhe Allah në arruen nga ngacmime dhe nga sulme të e shetanit të malkuar. Zotë të ndihmoftë. Lutë Allah në Allah kome ndihmojnë, insha Allah. Kemi telefonat e inkuadrojmë. Salamu alaikum, hoq. Aleikum, salam, wa rahmatullah. A bo një kytje? Por, na. Non, a jam gjithë moni ka fol 5 vakte, por ta është duk për fol. A bo një kytje për ma vat? Kush i ka fol 5 vakte? Nona jam, nuk i ka fol gjithë mund 5 vakte, për ta është nuk për fol. A bo një kytje për ma vat? Po, inshallah, po, inshallah. Mirë, mashallah, kjo është breng, mirë, do në që më brengos për të afërmet, për familjarët, si i kam punë me namaz, kjo që është e mirë, asë namazin nga obligimet më madhore në islam. Dhe vallaj, dikur që së falet, familjen tonë, na du mja bëjt galin, do të mërzit, pëse s'pa falet, me bëjt doa që më fal, me e thilmet minë më fal, asë e braktisë e namazit për e ma është problematike, për e ma është punë e ronë, për e ma është situatë e fështirë, vallaj, na në këtë dunia se kuptojmë bashkë ashtu. E po kur të lexojmë Kur'an, kur të lexojmë hadithet e pejgamberit sa, ato çfarë probleme mundet me, do ha që sfalësh pa Allah, është më mërzitur. Është më mërzitur. Mërzitet prindi për fëmijën që s'po falet. Vllau për vllaun, motra për motrën. Mërzitet koishia për koishin. Vallai për popullin ton mërzitemi pse kës po falet. Është mërzitje kjo punë. Me braktisë një obligim kaq të madh Zotit xhel xhel nuk ka kjo shajë mirë. Por ja po ndodh kjo. Na duhet me punu, me angazhu. Edhe mërzitet fëmiju për pinë normal. Kjo është shumë rregull, ajo që ti ke pyet dhe ajo që ti ke thonë shumë rregull. Mirë, po këshilla që mund ta jap është mund shumë gjëra më thon, po e them disa pika. E para është që çfarë ka mungu kur je fal e që e ke gjetë kur e ke lënë namazin. Në kështë të valë të u falë, në që është dhe më ke kry gjithmonë, të ashtë si s'po falë, asë për shambëllë. Qëka është ma mirë të ashtë kur s'po falësh, se që ka qenë kur po falësh? Besa që përri është e kondërta. E kondërta. E para. E dyta, dhe me thonë, je falë për shka ke Zoti ka kërkuat. Bete. Mirë, mos ke gjithë dikun që gabim e ke pasë, e të ashtë përbën mirë. Në kur ka qenë gabim? A për para të ashtë ka qenë gabim? Dihet kur ka qenë gabim. E po pse po vazhdon gabim? Pse po vazhdon me gabim njëjt kur e din që gabim? Mos vazhdo. Mos vazhdo. Nëse shkak i braktisës së namazit është ndonjë mëkat i caktuar, ndonjë problem i caktuar, s'ka falo edhe me të. Falo. Këndë disa po shajë lë namazin thotë si po mlona unë, s'ka më mlumë, çka më fal. Kush ka thonë që namazi domon pranohet veç nga të mlumet? Kush ka thonë kështu valla? Pa jo, më shfarët. Mëkat është mëkat, por nuk duhet mëkat me konë penges për më falë. Falu. Edhe që pinë alkohol, falu. Edhe të që përdur drogë, falu. Edhe që bënë 100.000 zeza, falu. E qysh me këto më, falu. Ato të zezat e të qijet.
Allah t'i falë, e të përmirësoft. Namazin nuk lihet. Nuk ka asni më katë në dunja që njëri e banë, e pas ati i karë sy e të ashtë i mosë falë. Veç kur delë për feje, Allah unë arrujt afëm. Kërsa musliman, së një të nga më falë të njëna. Ma është musliman, mi po ka bu gjuna, ka alëshime, ka të meta, falu. Pa ne po them që, qka do që e ka shkaktu këtë braktisje, kur të meditojsh, s'ki arsye, gabim e keqe e kilo namazër. Edhe në që se ki të lashe, ki probleme, me namaz të i kalon me linë Allah gjelë me valat. Gjithë që ka me linë Allah me namaz, po duhet për kësa bërë. Kësë Allah gjelë leura i tha, rabëve të mirë, pejgamberve, i tha, wa emur ahlaka bis salati, was tabir alejha. Porosite, familjen të në që të falen, dhe ti, was tabir, në shikoj ka për fjolin sabër, e ti, për kushtoju me durim kryes namazin. Don pak sabër. Don pak për kushtim, don pak për pjekje. Mirë po, është e këndshme ja për pjekje. Wallahi e lodhë është e këndshme. Edhe në dunjë është e këndshme. Nga se është burim i lumëturisë. Është burim i jetës e mirë. I knaqësisë namazi. Namaz knaqemi. A tje freskot shpirti. Nuk e përmend Allahu Xhelal Xhelaluhu. E tek te Allahu Xhelal Xhelaluhu në ahiret kemi më pas çfarë knaqësie. Wallahi në momenti kër i mbyllë sytë nga këtë dunja dhe delë në botë në detër, me njëherë kemi fillu me i pa frytet pozitive, të këndshme, freski që të vinë nga namazë që ke falë. Edhe e kondër ta, edhe e kondër ta, Allah në arrujtë. Njëri kër i mbyllë sytë, delë në botë në detër, eshe gazepin që e përjetan nga braktisja namazët. Përna i tirim gata namazët, është i letë, është i këndshëm, edhe është alhamdulillah, zgjidhje për shumë të lashe, shumë probleme, ama dëm pak për kushtim, dëm pak sabër, ja vlenë, valla, ja vlenë. Aj sabër që të regojmë është shumë minimal në raport me mirësit, me dobit, me shpërblimin që e marrim nëse ne falim namazin. Të shëllë ty dhe gjithë neve, të rrimë gatë namazin. Të rrimë gatë namazin nuk kemi pa te. Onlaj, problem është me shku të kalau gjallohë pa namazin. Në të flasin për namazin të armën, kërë të flasin për furnizimin, që ka të është po flasin për regulat e udhëtimit. Në të flasin për furnizimin e udhëtimit, një me të duhet furnizim, më furnizu për rrugë, rrugë është e gatë. E kërë flasin për furnizimin e udhëtimit, të flasin për namazin atje, insha Allah, edhe më gjërësisht. Ti vajzën dhe ruar, bë dua, lutë Allah në Gjellewala që Zotë Gjellë Gjellali me përmisu gjendjen, lutë se ti, besë të kalla Gjellewala, ki pozitë edhe dua tua përgjigjen të Allah Gjellewala, veçanërsht kur bëhet fjallë që ti lutësh për nonën tonë, për babën tonë, për lutë për gjithë neve, që Allah Gjellewala të në forësën dhe të në bënë nga ata që e falin namazin, ne dhe familje tona. Kemi telefonatën e fundit personë të inkuadrojmë. Ala, selam aleikum. Aleikum, selam, rëntula. Për shëndesë në fogjin dhe ruar, dy pytje i kam. Po, urdani. E para është i fali 5 kohë namaz. Po atë që i fali shumë, i fali me dëshirë. Sa herë të një namaz, më rrëdhin gjotë. Po. Edhe fali, sa është fara drekës, marra vdes, ka 11, që shtu 11-20, mund të i fali 2 rekate namaz para drekës. Sa një e fali drekën. A po. Petë ma drekës, para i këndis, i fali atë 2 rekate. Po. Edhe para akshamit e para jasis e qështu, edhe më redhin ljotë, më steprishi të thamë, shumë po shumë jam e gëzushme, që ka jam i namaz. Elhamdullë, e qartë, e kuptum. Tjetër pyqe? E dyta është edhe testit. A është të tjetër e obligume me njëtë testit. Po, e qartë, e kuptum. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit, natën e mirë. Se për këtë pyqe se parë, elhamdullë, kjo dashuri për namaz është e mirë. Edhe lutje që rrjedh nga gëzimi për namaz, nga përkushtimi ndaj Allahut namaz, po nga frika ndaj Allahut namaz, nuk është lutje e prish namazin, nga se ka të bëjë me namazin, nuk është diçka e jashtme. Me poshtë e brendshme ka të bëjë me namazin, prandaj edhe nuk prish punë. Veç tu një vretje, tha i falë ka dy rëqate para akşamit, jo para akşamit su fal afton. Nga se është ku kur nuk bën mu fal, e tani falu, domethën falu pas akşamit apo. Don kur të fali kindin, pas gjithë mos fal mu namaz nafile afton. Mirë po bën dhikr, Allah më përmene, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, bën dua, këto gjitha mund më po, për namazin nuk është mirë me e falë,
namaz nafile, po të më thonë, namaz nafile, jo, jo ikindin. Ikindin fale, po namaz mas ikindin, se ke fale ikindin, mas ikindin me fale dyre qate, namaz nafile, qysh me fale mas drekës. Ja, mas ikindin, mas u fale. Për ndyshe, loti, në këtë cita që farë tje për mene, me lejnë Allah Gjallahu Ala, veç që eshtën shpërblimin namazit, dhe të mundësëm me e pretu kënësi namazit, dhe nuk ka në një dikim negativ në këtë namaz. Se për këtë tespive, sunet është me i bo tespit, nuk është obligative. Dhe nëse një nuk i bën tespit mas namazit, namazit është në regull. Nuk ka lidhje tespia me namaz, mirë po, ka se vatë madhë. Nuk është mirë me lomë, veç për nëj ngutia, për nëj harese, nuk ka mirë me lomë. Nga se pejgamberi sallallahu më ka thënë, kush thot 33 subhanallah, 33 elhamdulillah, 33 Allahu akbar, sa bojnë? 99. E përfundan duke thënë me 100 herë la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua një herë. Kush thot këtë pejgamberin, ja fal Allahu mëkatet. Edhe nëse i ka sa shkumë detit. Sa shkumë detit? Shumë. Edhe as me pozicion, ti fal Allahu xhallahu ala. Atë nuk ka më nën këtë sevap vallai për thjesht u habita urban, qase dhikri të spit më bo. Nëse jenë zonë, banë dhe të esë mi bo, nuk është kush me konë që të, nuk është kush me këtu ka kibla, banë të esë, të krypun mi bo, banë dhe këpë. A daj, nuk ka mirë me i lanë pa nevoj. A është obligative? Nuk është obligative. Nëse i lanë të spitë, si ke bo, a duhet me përsërit namazin? Jo, nuk duhet me përsërit, s'ka lidhe me këtë. Mirë po, prapse pa po thamë, kjo nuk do me thonë që me e në mlerësu se vapën e të spive dhe me lanë anash. Allahu na uzot në rrugën e drejtë. Allahu Gjellahu Al në shëroft nga nkesat, dhe Allah është në shëtoft ambisin dhe vëlletin dhe përpjekin për me bu mirë, për me angazhu, për me adal, për me përmisu gjendje dhe me ndryshuate, nga se nëse kështu bojmë, Allahu ka më në ndihmu me dhejnë e ti. Kjo është tema ju në personëta, përpjeku e mësu anka, dhe këtu ishën pyte juaj dhe përgjit nga ona i, me lësë Allah Gjellahu Al që ati ku këmë i gabuar, Allah të në falë. Dhe ta mundëson që t'ja qëllojmë e të njëmë të vredin si duhet herave tjera. Këtu pëndami që këndruar për t'len takim të radhës të hana arshme, insha Allah. Dere atërë mbetëshën e kujdesin e Allah dhe mbrojt e ti. Zotë i ruaj dhe është për bleft. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.